zart. Ajo ke ekstra njeri që te kërkove. Po pra, vetë nuk e ka kërku, unë po kom qef, ndoshta i shkon mirë mu mledh, Po pra, etj etj. nga ajo. Shumica kanë Po pra, hajde, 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 hajde. Hajde i vëm pikën. Kjo është ajo që unë e konceptova për t'i vënë pikën Po asaj shumë e mirë kjo po thon, shumë e mirë. Po pra. Po tash nëse Tani vazhdon pse ti do ta të bo, bësh në- po nëse vazhdon tash ti me bëj si trika qështu. Tash unë nëse e ki për një men ajo unë ndryshoj Ishte me orë. trik, unë thjesht Po trek e njeri, po tom nëse e kishë bo mas një ditë ose dy hajt. Unë e menova që ditë ose që notë me post qatë kujtim. Diqysh më doke shumë Po, me një herë të bëj tash një prank të njëjtin veprim që e bona ditën. Ai nuk përmendi as Big Brother. Qa të ngeli? Qa më ngeli? As asgjë gjë. Po, me thënë, Thjesht dhe po thom, nëse më prap, do me thonë, je në qatë gjendje emocionale, që po ki qef më shprej, po ki qef me dëgju njerë, sa ajo ke. Unë po Mbaroj foli, ajo, pra iku, mbaroj. Okej, do po ta përmeni. Mbaroj, e kupton? Po okej, tash po ta përmeni, nëse do me thonë prap ndodh që jemi në qasë gjendje, e kam shumë shtirë tash me besu, prej këtij rasti që e po të Kur jem në gjendje thua ti melankolie. Si sot? Nuk do më. Pse ti mendove që ishe melankolik ti? Po. Realisht janë nisë me fol, kishe po do me dol. A ke çashtu? Jo, nuk. Jo, çashtu. Në asnjë moment. Jo, çashtu janë nisë me fol. Jo, nuk qenë asnjë moment. Kam kaluar shumë mirë këto dy ditë. Po, po qysh po çaj, çfarë po do me kallzu me këto? Okej, po ka po do me dolë çato. I Po, beke po, si këtë na po do me interpreton dol. ti. Këtë e kupton ti. Jo atë çfarë dua të përcjell unë. E çfarë do të Kjo është ajo përcjell? që kupton ti. Çfarë do të Që u përcjell? kënaqa vërtet këto dy ditë. Jam kënaqur shumë me ju. Po dhone. Po, mund ta kishe bërë. Okej, veç mu duk pak shumë gjest i fëmis me bot njëjtën ditë, hajde t'ju mbledhi gjatë ditës me kajt, tash mrami, hajde t'ju jaj gore me Këtë juve. e mendon ti. Kjo është ajo që të Po jo shpërcjell veç njeri, tek po ty. më Por po jo më bën, ajo po më çfarë- bën, tash unë me dyshu që nëse ti për një me prap, nuk vi, a i të kuptu. Okej. Më duke pak ma i sinqertë, drejt kallzu. Scenën në dhomën e rrëfimit. Thjesht e kishe bo një, të kishe prit një ditë. Unë sot dhe po ta, alo që ato e kam menje, besom. Alo, Po, se unë, cilin, po, se ma, cilin tjetër. shtike me kojt ma shumë se tjetëri. Po i vish ju përmbojsh ashtu. Por t'ja. Po- Ishte pak fani e ndryshonit Të pak. kishe rujt bërë një gjendje. ditë ose dy, që me bo tani që të prank. Po di shumë ka thënë që si shumë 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 fare shumë shumë let din mu switch, shumë let din mu ndru. Mrena orëve, mrena minutave ndoshta. Si e merr këtë ti? E marr si të mirë, drejt më kallzu, se po të njoh ma mirë tash. Kështu që e marr si një sen të mirë për mu. A për ty se di. Okej. Ne vlerësoj që ma shpreh. Tani, Bologna me Interin nuk e di si ka dalë, nëse ka dalë. Inter do ketë qenë, Inter Ne vlerësoj që ma shpreh. edhe Interi do ketë fituar. Mendoj unë. Se ndoshta edhe mund ta kishe mbajtur për vete. Jo, gjithë e shpreh. Çfarë të kam diçka gjithë e shpreh. Dhe të doja që gjithmonë të shprehësh gjërat me mua. Vazhdo, Erkut.